se imuti është. Më t'ju konë trator është. Hajnë në konë. Hajnë, e kanë gjakë. Tënë pushtetin hajnë. Kushë trator? Tënë Mustafë, thaqë. Ata në pushtetin trator. Tratat kumbit, e kanë shqit kumbin. Ata jenë pavarën me vra, me vijëllë. Qka duen, bojnë si dhe në kush. Dhe gju me vua, krejtë? Jo me vua, mua më më dhonë. Por në ka burë nane që ma jatë një automatik, shkurt, një granat. Unë jo me vua, pa ja kësha gju granatën aty. Po, vëlla. Se, qka duen 30 vjetë burë politikën bo, qëre? Në qëtë mua është ku më ranë burë. 30 vjetë, eh? 30 vjetë ku më bo burë politikë. Edhe më kalon një argan. E kom me kalu dinin, një rashov, pas jam. Burgos politik, as ma dhe një shparet, i lutëm rinis, poplit, kush o shpirt njërë, dykush një qebe, dykush një argan një ashtak më kishë pështu këti dini, dykush një dru, unë i kërkoj poplit, dhe këty një shkive së kërkoj, se ta më ka dhënë dru, ta më ka ndenu, më ka rekrutari një trovicës, e tëna, pej ty në s'ka gjo, pe qabre, 30 vjetë burgë më politik, pe 14 që këmë bujtë, halat ditë barë s'këmë po, halat jetë mirë s'këmë po. Unë ku jetoj marë me pari nia, më më fotografu në sopë, vesh një jargon kam, një kravat, një rashov. Amre në mbjane? Pas dhe deliju të shqipodim të ku konë kasona shrisë, ose policinë që ose kujtuar, në rrujstjes. Ne që këtoj... Edhe me gazetarës milion marë. Marë një gazetarë, me pa ku jetoj në gjithë popën kishë një murë. Unë si vetë këm dhe bëjmë që ose më një mundë të kushë. Parë me punë një 2 metra grupë. Një shparet, teshat në durë, la 7 vjeqë. Vec vetë këtëm? Vetë, 24 më shkojnë bukë. Edhe 6 edhe sapuna me la teshat, si të vogël. Edhe 30 evro kutitomën, i kutitomën ha 2 herë. Darkën qaj të natën unë t'jamë. Së më njëtë, pa hungër gjithë. Edhe në burë këmë konë, pa këmë pasë, gjithë, sa dhe ligë gjithë. Ma keshë që këto pasë më dhe që më kaluën, Mitrovic këm kalu këmë, këm dalë me shkuj zemrën, këm dalë me ditë rinia, me pasë rinit të mirë, më marë, dhe shkollë ka një atë dhe shme pa ku jetëj, më fotografu me telefon qështu, atëherë nash ishtin bënë rinia, së nuk raj, një argon e këmë. Unë të rinjë gjithë, i këm kushtet e liga, jëmë këmë një shnoshkë në këmë njëri, këtu këmë marë pisën dhe mësrata, unë e bëjt dhe mësrata, a nuk thejë. Si të filloj në syre... Kujna e pi kërkon di? Unë e poplit i kërkoj. Kush ka mundësi një argon, dykush një qebe, dykush një astat me poplit e tëvne, një ka ush më bosh bashku rinia, ose poplit, unë e kërkoj pare, kërkuj. Pare. Që ato me pështu, më ki pështu një jetë. Vitin që din ka marrë dëmë shumë dinin. Ma kanë banue, e më nu ma marrë, se kam e marrë 7 mjevra. Këmë bënë 27 vjetë, 3 një Gustavi, 30 vjetë burë. Edhe, kam shpresë popri që nështaj sholat, ka një njëtë, njërëm një mërë. Sholat? Edhe 3 kutia tomë dhe kam pagune, bukën thatë dhe në të në qëndë në nëmërë.